Zbulohet gruaja e gatuarit të Big Brother VIP Kosova 4, një nga banorët më të përfolur që iu bashkua shtëpisë së Big Brother VIP Kosova 4 është Getoari. Ai ka ndarë detaje interesante rreth lidhjes dhe jetës bashkëshortore me gruan e tij, e cila është me origjinë siciliane. Getoari, i cili hyri në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova, kishte dhënë një intervistë pak ditë më parë bashkë me bashkëshorten e tij. Ai zbuloi se marrëdhënia e tyre ka një histori të gjatë dhe shumë të veçantë. Ne jemi njohur në Belgjikë, unë kam 31 vite që jetoj atje, tha ai. Dasmën e kemi bërë në Turqi vitin e kaluar dhe ka zgjatur 5 ditë, shtoi ndër tjerash. Nëna dhe babai më kishin thënë të martohem me shqiptare, deklaroi ndër tjerash në intervistë. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.